mirë se manaj, shumë ndjes, po besoj të ka ndihmuar pak biseda që kemi bërë deri tani, duke u munduar të kuptojmë pak, jo në përmjet profilit tënd, po në përmjet profilit psikologjik, social, pak edhe të nivelit të kriminalistikës për të kuptuar ku mund të fshihet e vërteta e vetvrasjes të ndjerës Bedrije Loka, po tani është rada për të folur bashk, sepse është apo jo, apo do verifikohet apo jo që është TikTok-u shkaku i vetvrasjes së saj. Këtu kemi një fenomen që nuk është hera e parë që na kthehet në të kundërt. Na kthehet në të kundërt për të bullizuar njerëz, na kthehet në të kundërt dhe në mënyrë të pakontrollueshme është një armë që shkatron jetën njerëzve. Nuk besoj se do të përfitojnë ato dhe nëse është TikTok-u, por unë besoj që dhe nëse TikTok nuk ka shkaktuar këtë viktim, rrjetet sociale po shkaktojnë shumë viktima, sepse ne ngrejmë zërin, bëjmë emisione, flasim vetëm momentin që kemi persona të vrarë, momentin që kemi persona të vetvrarë. Por nga ana tjetër kemi me qindra mijëra persona të cilëve ju shkaktohen dëme të jashtëzakonshme psikologjike dhe besoj paneli i nderuar mund ta di dhe mund ta flas më mirë. Ne po marrim si shembull TikTok. Nuk është problemi tek TikTok-u si platformë. Problemi është tek përdoruesit shqiptar. Këto përdorues mund t'i shikosh në TikTok, mund t'i shikosh në X, pra në Twitter, mund t'i shikosh në Instagram, mund t'i shikosh në Facebook. Mjafton të hapësh profilin e cilit do nga personave publik në Shqipëri, qoftë ky i showbizit ose i politikës, dhe nuk kemi të bëjmë thjesht me bullizim, po kemi të bëjmë dhe me kërcënim për jetën. Pra persona me profile fake, me profile falso, të cilat kërcënojnë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, qofshin këto të medias, qofshin këto persona jo publik, por ajo që më shqetëson mua është që pas çdo profili falso kemi një person të cilin mund ta kemi koleg, të cilin mund ta kemi pjesë të fisit, të cilin mund të pim kafe. Dhe ajo për të ka nevojë shoqëria shqiptare është që këto njerëz të trajtohen sepse bartuar dhe në studime të gjitha ato persona të cilët përdorin një account fake, kanë probleme të thella me personalitet dhe me shëndetin mendor. Për më tepër kur këto persona e përdorin bullizim dhe kërcënim. Nëse në Shqipëri nuk kemi një ligj i cili dënon bullizimin, në Shqipëri kemi ligje të cilat dënojnë kërcënimin. Dhe fatkeqësia më e madhe është policia shtetit në këto raste. Sepse me gjithë rrjetet sociale kanë disa tjetra vite që përdoren, kanë disa tjetra vite që përdoren për shantazh, përdoren për kërcënime, përdoren për fizime, kemi qenë person të fotore para drejtësisë. Dhe kjo çfarë ka i ka thënë për gjithë këtyre personave që të përdorin të rrjetet sociale për atë që thamë më parë, por të përdorimin e rrjeteve sociale për jetën kriminale. Në momentin që një qytetar shkon prandi kaster kacën në shtetin dhe i thuhet që ne nuk merrim pjesë, ky qytetar merr garantinë që TikTok-u, messengerin e TikTok-u, mund ta përdor për kryerjen e procesive për vrasje, për drogë, për krim të organizuar, duke ditur që institucionet shqiptare nuk kanë kapacitetet, nuk kanë aftësitë që të gjurmojnë kush ndodhet pas këtyre llogarive. Okej, qëndrojmë pak këtu. Besmir, qëndrojmë pak këtu, sepse këto janë pyetje me të vërtetë të rëndësishme dhe ne realisht duam t'i kuptojmë. Kam shumë nevojë të shkoj në një publicitet, po më njëherë sapo të kthehemi, do mos dëshmëri për të sqaruar. Pse ne nuk mund të kontrollojmë dhe pse nuk kemi akses? Dhe dua të na shpjegosh nga pikpamja teknologjike kur them ne, edhe ata njerëz që nuk kanë informacion se si mund të denoncojnë drejt për drejt në rrjetet sociale apo nëpërmjet autoriteteve mbylljen e një akaunti që është duke denigruar figurën tënde. Pse që nga një armë kaq e pakontrollueshme TikTok-u, që një vit, madje do të shohim bashk, mbasi të vim nga publiciteti, faktin që nëse kërkon sot në Google për akaunte të tilla, pavarësisht se ato janë të pezulluara, detaje dhe fjali denigruese për të ndjerën janë akoma aty prezente, po më lërë të shkoj pak në publicitet, është shumë i shkurtër.